Të nderuara deputete, të nderuar deputetë, konstatoj se në sallë jemi të pranishëm 85 deputetë. Meqë jemi në ditë feste, besimtarëve muslimanë urime festa e Bajramit. Përderisa kemi kuorum, mund të vazhdojmë me seancën konstitutive. Më 5 qershor 2025, subjektet politike PDK, LDK, Lista Serbe dhe AAK Nisma nuk kanë propozuar anëtarë për Komisionin Zgjedhor për zgjedhjen e kryetarit të Kuvendit. Për formimin e Komisionit Zgjedhor nuk pati kuorum për vendimmarrje, andaj ftoj PDK-në që të propozojnë një deputet për anëtar të komisionit. Ftoj LDK-në të propozojnë një deputet për anëtar të komisionit. Ftoj Listën Serbe të propozojë një deputet për anëtar të komisionit. Ftoj AAK-në Nisma të propozojë një deputet për anëtar të komisionit. Përderisa nuk ka propozime, lus deputetët që me ngritje dore të deklarohen për Komisionin Zgjedhor për zgjedhjen e kryetarit të Kuvendit. Kush është për? Kush është kundër? Kush abstenon? Për kanë votuar 48 deputetë, kundër s'ka pasur, nuk ka pasur as abstenim. Nuk ka kuorum për mbajtjen e seancës. Seanca ndërpritet. Shihemi përsëri më 9 qershor në orën 11:00.